Mirëmëngjesi Shoha. Mirëmëngjesi Shoha. Po mirëmëngjesi për ju në studio, mirëmëngjesi edhe për gjithë miqtë e alarmit, mirë se po takohemi edhe këtë weekend. E kështu po lajmërohemi prej qytetit të ndoshtur. Si gjithmonë, kemi edhe protagonistë që janë bashkë këtu për bisedat tona e pikërisht sot bashkë me mua në këtë mëngjes është Veton Kasapulli, i cili vjen në fakt nga Prishtina Trail, si cili ka më na tregu për aktivitetin i cili do zhvillohet shumë shpejt këtë ditë në fillim të muajit tetor, mirë po përgatitet për këtë aktivitet kanë filluar tashmë qysh prej pjesës mes, ka mes i muajit shtator dhe sigurisht për gjitha këto aktivitete dhe për krejt informacionet cilat janë shumë të rëndësishme edhe për ju, këto do të na japë vetë Vetoni. Vetëm faleminderit që e pjesë e jona. Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi. Kënaqësi sigurisht edhe për ne. Po përmendim pra Prishtina Trails, për gjithë ata miqtë tonë që janë bashkë me ne këto momente. Çka saktësisht përmban aktivitetet? Edhe pse është mbajt edhe vitin e kaluar. Po, është viti 4 faktikisht që e organizojmë. Prishtina Trails është një garë e vrapimit në shtigje malore, rreth Gërmis, por edhe më tej, sepse distancat që organizohen janë të gjata, kështu që shkon edhe për tej Gërmis. Aktiviteti organizohet prej klubit të vrapit X-Trailers, e jemi grup që 5 vjet që funksionojmë kryesisht në Prishtinë, edhe mirëmi me vrap. Vrapin e kemi kryesisht për qef, por jemi edhe antarë të cilët marrin pjesë edhe në gara, si në Kosovë, në rajon edhe në Evropë. Por sloganin e kemi Fun Run, do më thonë jemi shumë të hapur edhe shumë miqësor me gjithë ata që dojnë të fillojnë, të vrapojnë, të bashkohen grupit, kështu që kemi një politikë të tillë të klubit që jemi shumë gjithë përfshirës. Po, si klub me aktivitetet ditore dhe javore që i kemi, por Prishtina Trails mendojmë që duhet organizuar si edhe duhet mbajtur si organizim si garë që ka nevoj Prishtina dhe Kosova, pra ndaj edhe po vazhdojmë me edicionin e 4-t që mbajmë me 9 tetor. Mirë po, ashtu si që përmenda qysh në fillim bisedës, aplikimet të gjitha këto kanë fillu qysh prej mesit të muajit shtator. Si kanë shku gjitha përgaditjet? Ka njerës cilë të janë të interesumë dhe cilë po presin me u bë pjesë këti aktiviteti? Po, gjithmonë ka interesim të madhë, jena po flasim për numër disa qindra, jo më shumë, është numër paka shumë aqë sa pritet në për vrapimet tila, sepse vrapimet të tila kërkoj një përgaditje pak ma ndryshe dhe më janë më sfiduse, sepse janë në shtigjet maleve, por ka interesim, kemi gjithë mbështetje shumë të mirë nga të dy sektorët, se ja i publik, ashtu edhe privat. Çdo vit kompanitë ndryshme private na përkrahin sepse në një mënyrë e thonë që po ju përkrahim sepse ju po dojmë t'ju falenderojmë për energjinë edhe për kohën që po e ndani me organizu një aktivitet tillë, pasi që ne si kompani nuk po mundemi me bëkur gjë më shumë. Po për ne ajo mjafton. Edhe këtu po bashkohemi, ata na ndihmojnë financiarisht që tek e fundit ne t'i mbulojmë shpenzimet, ndërsa në kompenzim të një promovimit normal të tyre, sepse ka ekspozim, ka pjesëmarrje të mirë, ka mbulim mediatik, dhe të ke fundit e bëjmë këtë për si fun run, e bëjmë këtë vit bile se kemi sloganin që kemi modifiku pak nga vitet e kaluara, si vjet i thrasim gjithë të vrapojnë për dashni. Se pikrisht për dashnin. Sepse e kemi lënë edhe të hapur, sepse dashnia mund të jetë të interpretohet ndryshe. Dikush e ka dashnin për vrap, dikush e ka për male, dikush e ka për vrap në asfalt. Po, mendojmë, ne si komitet organizativ, që ka nevoj për dashni shoqënia Kosovës. Këtë vit kemi kalu në për probleme, sfida, mos të hymi përmend gjitha me radhë dhe po na presin edhe disa sfida tjera këtë dimën të vështira. Kështu që mendojmë që të jemi pak ne optimist, sepse ne po i thrasim njerëz të merren me sport, të dalin në natyrë, edhe nëse i keni vrejt edhe ngjyrat e brendit, si vjet i kemi shumë të dhezta, kështu që... Me marve mendja ashtu. Cilat janë distancat cilat e do i përshkruani këtë vit? Nëse nuk gabohem, 20 km që ishte ashtu? Filloj me 10, është kjo 10 distanca fun run, që identifikon edhe klubin ton, 21 km edhe 60 km.
Shtigjet janë të përgatitura nga kolegët tonë vrapus ekspert, por e veçantë aktiviti është me këtë 60 km në si vjetë e prekim edhe Novobërdën, do më thënë aqë është distanca që përshkohet deri në te Kalaja dhe edhe në këthim. Dhe kështu, përgatitje tjera po do të kemi matje në kohë reale të kohës vrapuzve ku do që kalojnë edhe po cilin do shtek që marim pjesë. Jemi duke i finalizu porosit tjera që ja vlen të përmendet, për shembull medalja e cila i japet çdo vrapuzi që përfundon shtegun. Ne është viti i tretë që bashkëpunojmë me një kompani vendore që riciklan plastik të mbledhur në Kosovë. Edhe këtë vit do të vazhdojmë me të njëjtin logjik, sepse mendojmë se ne si vrapus edhe si organizator të ngjarjeve të tilla duhet ta kryjmë edhe rolin ton edukus, edhe që të jemi ambasador të ndryshimeve pozitive, të ngritjes e vetëdijes, falin. Kështu që e theksojmë këtë, pse jo, ajo medalja është edhe e bukur, po edhe e përçan një mesazh shtesë për mbrojtjet mjedisit. Sigurisht. Vazhdon të jetë i hapur aplikimi edhe këtë javë? Aplikimi do të jetë i hapur deri në 2 ditë përpara garës. Deri me 7 tetor, regjistrimet janë të hapura online, shumë lehtë regjistrohesh, vetëm viziton pristinatrails.com në web, edhe gjitha informacionet janë aty për regjistrim, për hartë dhe për çdo gjë tjetër. Në qoftë se dikush prej mesve tonë është duke na ndjekë këto momente dhe sigurisht dëshiron me u bë pjesë, ka diçka më të veçantë, ka diçka që duhet paraprakisht me ditë për me u bë pjesë? Jo, mirë është të ketë një përgatitje elementare, mos vjen dikush vetëm ashtu komplet pa asnjë. Po. Por edhe nëse dikush nuk don të vrapoj, është mirë që të bëhen pjesë ngjarjeve të tilla, të paktën të dalin në ka ditë edhe në gërmi edhe të kalojnë ditën bashkë me njerëz të tjerë që edhe vrapojnë edhe festojnë suksesin e tjerëve. Në fund do ketë ndoj organizim ashtu siç din me u bon në fund krejt aty në garave, ndoj feste vogël? Festën e fillojmë prej mëngjesit edhe vazhdojmë gjithë ditës, sepse kemi nevojë ne të argëtohemi që organizojmë, po edhe ti vlerësojmë ata që përfundojnë garën edhe në fund me një ceremoni të shpallës e fituzve nga mazitja 3 ose 4 i mazitës. Vetën, ne po të falenderojmë shumë për kohën, pjurojmë shumë suksese, pse jo, me siguri edhe dikush prej ekipës tonë do jetë me datën 9 atje dhe me përcjell prej afër krejt këtë aktivitet i cili është shumë i rëndësishëm për shoqërinë tonë. Ju presim edhe i ftoj gjithë të regjistrohen edhe të vini të bëni pjesë e edicionit 4 të Pristina Trails. Faleminderit. Shumë gnaci. Faleminderit shumë. Mirë, nga kjo bisedë bashkë me Vetonin, në Bukale linjën të kjo në studio për leta kemi herave të tjera.